Përshëndetje, unë jam Aulon Kadriu dhe kësaj here jam me ju në episodin e radhës të podcastit ton Konteksti, që realizohet me mbështetjen e European Endowment for Democracy. Në këtë epizod, flas për atë se si ka gjetur dhe si ka ndikuar COVID-19 të drejtat e njeriut në Kosovë. Duket që COVID-19 na ka zënë pa përgatitur kur bëhet fjalë për të konsideruarit e shtresave të shumë fishta të asaj se si pandemia ndikon te grupe të ndryshme të njerëzve. Duke reflektuar në hulumtimet dhe praktikat e fundit, duket që bota ende imagjinon një identitet të fiksuar kur u përgjigjet ndaj krizave e ngjarjeve të ndryshme, duke përfshirë pandeminë COVID-19. Me gjithë këto rrethana treja, si po përballen me pandeminë ata që edhe përpara pandemisë ishin në periferi të planifikimit e mendimit? A është reagimi ndaj kësaj pandemie vërtet gjithëpërfshirës e ndërthurur? Kur flasim për komunitetet rom, ashkali, egjiptas e serb, personat LGBTI, gratë e personat me aftësitë kufizuara, është imperative që të kuptojmë që pavarazitë që kanë ekzistuar para pandemisë rrënjosin edhe më shumë gjatë kësaj kohe të paprecedent. Duke u përpjekur të kombinojmë periudhën para dhe pas COVID-19, në këtë epizod flas me disa persona, aktivistë e aktivist, që ja rikujtojnë qeverisë e shoqërisë shtresat e ndërthurura të shtypjes me cilat përballen grupet caktuara. Për gjendjen e grave, flas me Mirisha e Syla, e cila ka kryer studimet master në studime gjinore në University of Northern Iowa dhe aktualisht punon në Qendrën për Këshillim, Shërbime Sociale dhe Hulumtime si këshilltare për çështje gjinore. Për gjendjen e personave LGBTI, flas me Blert Morina, drejtori ekzekutiv i një prej organizatave kryesore jo qeveritare për të drejtat LGBTI, Qendra për Barazi dhe Liri, apo njohur si Cel Kosova. Një herët, personi i parë transgjinon në Kosovë që përmes ndryshimit të emrit të tij dhe shënuesit të gjinisë, i sfidoi kontradiktat në zbatimin e ligjeve dhe kushtetutës. Për komunitetet jo shumicë, flas me Igor Marković, i cili është politolog dhe aktualisht duke punuar si hulumtues dhe menaxher i projektit në NGO aktiv në Mitrovica Veriut. Dhe për personat me aftësi të kufizuara, flas me Afrim Maliqi, drejtor ekzekutiv në organizatën Handikos, që ka për qëllim përfaqësimin dhe përkrajen e personave me aftësi të kufizuar. Përshëndetje Mirishahe, fillimisht faleminderit shumë që ke vendosur me na bashku në këtë episod Kontekstit. Para pak ditëve në fakt para se me hynë në ngujim të detyruar për shkak të pandemisë COVID-19, ishte marshi i 8 marsit. Edhe padyshim që marsi, ky marsh është mbi gjitha një përpjekje që me largu dhunën baza gjinore prej domenit privat dhe me shndru në çështje publike. Tash na gjithë jemi mbyll në hapësina private. Kisha dashur ndoshta me dëgju prej teje në 2 rafshe pikpamjen tënde. Për atë se si e ka gjetë pandemia barazin gjinore dhe për atë se çka do të thotë pandemia për vetë aktivizmin për drejtësi gjinore. Pra, me një burrëri që është ende toksike dhe dhunshme, edhe me institucionet mbrojtjes që edhe para pandemisë nuk është që janë përgjigj mirëfilli ose që kanë reaguar mirëfilli ndaj dhunës në baza gjinore, çka do të thotë ngujimi tash për një grup? Faleminderit shumë Aulon. Të vetë i përmend, po mendoj çështjet më të rëndësishme, çka ka qenë të ndodhur para pandemisë dhe çka ndoshta po përforcohet dhe po shkëlqet më shumë tash gjatë pandemisë. Definitivisht për aktivizmin sfari pandemia është lajm i keq, themi se na ka marrë në familje hapësinën publike dhe mundësinë për me qenë aktive në atë formë, si do qoftë aktivizmi, po mendoj se si po mundohemi me vazhdu në këto forma të limituara tash. Një gjatë tjetër që është drejt ndoshta në këtë raportin në hapësinë private publike është një farë rrotimi që ja kanë bërë burrat hapësinave publike në këtë kohë. Është kriju mundësia shumë e mirë dhe shkapi mediave që burrat në familje me dominu, sidomos gjatë kësaj kohe sferën publike dhe kjo po e reflekton mandej dhe kësaj çështje e pabarazisë gjinore në Kosovë. Kështu ka qenë gjithmonë. Tash është po kjo ndarja të private publike gjatë pandemisë ka gjatë dukshme, edhe roli i burrave në familje në hapësinën publike dhe i grave në hapësinën private është rifleksuar ka gjatë shumë. Ajo që ka po mbetet ndoshta çika më e madhe është roli i grave, mandej po mbetet i padukshëm edhe pse është esencial dhe shumë i rëndësishëm.
krejt çka po flitet në këtë kohë që duhet me gjithçka që është esenciale, se si duhet me në një mënyrë me u siguru mirëqenia e shoqërisë, se si duhet funksionojmë. Krejt po lidhet në sferën private, ku padrejtësia kryesore u vjen grave, mirë po kjo krejt po mbetet e padukshme në një mënyrë, si në diskutimet publike, ashtu në përgjigjet e qeverisë ndaj pandemisë, kjo thjesht po mbetet diçka po mirë e mirëqenë që gratë vetë duhet me mbajtë në përgjithësi, përderisa vazhdojnë me zhvillu aktiviteti normal. Para disa vite, unë pashtë një artikull në The Guardian, tha që burrat në fakt në këtë kohë, shtu numri kogja i burrave që janë duke publiku në journals në këtë kohë, që po shkru, që po bojnë ullumtime. Përderisa i grave ka rarë me 1% kogja të mojë. Ajo kanë të regus në fakt kogja i mirë, se qysh po respektohet kjo pavarësia gjinore në këtë kohë, të fillu se arsye po është pikërisht kjo vakcina private që i kanë nguju gratë. Edhe sado që kanë janë përfitet që mos jemi kthyer në 7 vite mbrapa, të kësaj kohë të pandemisë, se një mënyrë po prapë jemi ardhur në atë nivelin që po e identifikojmë një mënyrë private në shtëpinë edhe familjen me gruan, edhe as që po e diskutojmë këtë aspekt, po mirë se jemi mirëqenë, gjë që është më e keqja. Mirë po në të njëjtën kohë dhe po ka rezistencë, në të njëjtën kohë dhe është kriju hapësina në fakt me rimendu këtë raportin e gruas në shtëpinë dhe grupeve private në përgjithësi. Sidoqoftë, për shkak edhe të ndoshta të përgjigjes jo të mjaftueshme ose reagimit jo të mjaftueshëm publik dhe qeveritar ndaj pozitës gruas në këtë kohë, një prej temave që ndoshta mbetet më shqetësuesja përpos kësaj angazhimit shtuar grave, se të atyre që punojnë në prej shtëpisë dhe paguan se ato që punojnë në shtëpi, është edhe dhuna ndaj grave, që mbetet një prej në çështjeve më shqetësuese për shkak që çështja e grave në hapësinën publike dhe me kërkundime dhe me i pas shërbimet që edhe të edhe më herët, ka qenë edhe ashtu e limitune, tash është vetë se hala më vështirë për to. Kështu që kjo ndoshta mbetet një prej çështjeve më shqetësuese në këtë kohë. Gratë të cilat jetojnë në ambiente potencialisht të dhunshme, gratë që nuk kanë qasje në shërbime të cilat nuk kanë mundësi dhe nuk e din ndoshta se ku dhe se duhet me i kërku këto shërbime, dhe qasja mandej neve aktivistëve dhe gjithëve që punojnë po mendoj që ofrojnë këto shërbime, po është kogja limitune dhe qasja jonë të këto gra, dhe në një mënyrë se si të fakta ndoshta jo gjitha mund në përcjell them në aktivizmin online ose çdo që në tash në këtë kohë mundonin apo. Kështu që definitivisht po mendoj krejt pandemia vetë se i ka shpërfaq këto paparazi gjinore që deri më tash vetë kanë ekzistuar, e tash e kanë bënë një farë prerje kështu të qartë në mes publikës dhe privatës dhe po e shohim kështu edhe çdo natë se kush e zotron publik, kush po vazhdon me zotru. Jo me zotru një familje, po me unguju në privatën. Pikrisht këtu dashta me undal pak Mirishaj, teksa e tha shumë mirë që hapësina publike ka qenë dhe po vazhdon, sidomos tash me okupu nga burrat, edhe ajo private po mbetet tek gratë. Ndoshta ma shumë kisha dasht me dëgju prej teje çka do të thot në thelb me qenë e ekspozuar ndaj një dhune që përmbyllet brenda shtëpisë. Edhe çka do të thot për një grua që në rrethana para pandemisë, edhe ashtu ka qenë e vështirë të raportohet dhuna sepse ai raportim nuk është ndjek mirëfilli. Edhe tash me qasje të ngushtuar, të reduktuar në këto shërbime, në këto mundësi raportimi. Çka do të thotë tamam për një gru që është e ngujuar përveç barrës së jashtëzakonshme të angazhimit me punët e shtëpisë, të cilat edhe ashtu më herët nuk kanë qenë të vlerësuar dhe të njohura si punë, tash edhe me dhunën edhe me burrërinë, maskulinitetin toksik që vazhdimisht me cilin gratë përballen nga bashkëshortet e tyre kryesisht. Çka do të thotë ky ekspozim kaq i gjatë ndaj dhunës, ekspozim fizik ndaj dhunës? Spori shumë mirë që përmendë edhe çështën e punëve në shtëpisë, definitivisht po mendoj është
puna esenciale që tash për mban shoqërinë, po që edhe te deri tash asnjëherë nuk është njohur si punë, e më e keqja është edhe tash po. Tash kur po kërkohet prej vetë institucioneve publike që vazhdoni mbani pastërtinë, vazhdoni këto. Dhe ta vazhdon mos me u njoft, kjo punë mos me u njoft personat kush janë të e kry këtë punë. Tjetra te gratë që ekspozohen dhunës këto edhe para pandemisë në fakt është një tregues shumë i qartë se fundit dhuna në era përdorës si mjet kontrolli. Edhe çdo herë ka qenë shumë e qartë që dhuna po përdoret ndaj grave thjesht me vazhdu me i mbajt ato të shtypura në një mënyrë të dominuara. Kështu që kjo tash edhe çka po ndodh gjatë pandemisë është një tregues kogja mirë për pozitën e tyre sociale në fundit në shoqëri, sepse dhuna nuk ka të bëjë asnjëherë vetëm me, po mendoj të themi për publikun që vetëm me pasojat të mundshme fizike, psiqike, po e thjesht e krijon pozitën e sociale e grusën në shoqëri. Dhuna që tash përjetohet është treguesi më i mirë se ku qëndron gruaja në shoqërinë tonë, patriarkale. Çfarë pozitive merr prej institucioneve, domethënë e sheh veten sa mirë të mbrojtën, edhe thjesht e sheh shtetin në shërbim të saj, siç duhet të ndaj individi, po kur janë punat e gratë dhe të dhuna, shumë është normalizuar në dhuna në shoqërinë tonë, edhe për shkak të burrërisë toksike që i kemi, atë shumë shihet si thjesht përgjigje në një mënyrë natyrale e burrave dhe çdo sfidë ose çfarë do të qoftë, se thjesht komunikimi i përditshëm me tyre sepse është normalizuar që një burr duhet të jetë i dhënshëm. Sa e kemi bërë një mënyrë çështje kulturore këtë dhunën. Çdo herë është trajtuar, në vend se trajtohet si çështje themi ligjore, si krim, diçka që shtetet do duhet përgjigjej për sigurinë e personave që jetojnë të mirë, por për gratë asnjëherë nuk ka ndodhur kjo. Dhe gratë, që më herët edhe tash, faktikisht mbetet mos me pa veten si persona të plotë, si individ të plotë të këtij vendi. Ato thjesht nuk i kanë squadri u shkelën të drejta shpesh edhe pa e ditë. Shtyti nuk e kanë mundësinë që me luftu për ato të drejta, edhe streti ndoshta edhe kur luftojnë nuk e marrin drejtsinë. Kështu që edhe tash po i theksohet shumë a shumë që për gratë të cilat jetojnë dhunën dhe ekspozohen ndaj dhunës, faktikisht halon mbeten themi persona të paplotë për shoqërinë tonë, sepse çdo herë shohim vetëm në raport me burrat edhe mbetet në mënyrë në mshirën e tyre se kanë ushtruar dhuna apo jo. Po Miri e përmende pak më herët që dhuna ndaj grave ende shihet si thjesht çështje kulturore dhe padyshim që kjo ka të bëjë dukshëm me atë që normat edhe traditat edhe rolet gjinore fatkeqësisht për shkak mbase të kësaj neglizhence institucionale ende mbizotrojnë karshi ligjit, pra nuk trajtohet dhuna si shkelje, por si çështje e natyrshme ose normale shpesh herë. Edhe pikërisht këtu dashta me u kthy te aktivizmi i cili e përmendëm pak më herët që është sfidu dukshëm ndoshta sepse për shkak të masave, për shkak të ngujimit, edhe duke qenë që institucionet nuk kanë qenë ndoshta dera më e sigurt për gratë që janë ekspozuar ndaj dhunës, edhe aktivizmi ka qenë ndoshta shpresa e vetme ku ato janë mbështetë dhe ku ato kanë gjetë pak shpresë për një përgjigje, për një reagim. Po du me u fokusu pak më shumë në atë se çka do të thotë të jesh aktivist i të drejtave të njerëzit, sidomos për drejtësitë gjinore, në këto rrethana edhe çka do të thotë kjo për gratë, ku mbesin gratë në një periudhë ku përveç ekspozimit ndaj dhunës po cenohet edhe aktivizmi ndoshta, nëse mundem. Ndoshta pak me ndërlidh tek këta me diskutimin e pjesën e parë që thamë private dhe publike, se dhuna vazhdon të qenë me mbetë si një farë fenomeni kulturor në vend se shkelje ligjore, në vend se të konsiderohet si krim, ndoshta pikërisht sepse nuk e nxjerr hapësinën e dhunë në domenin publik. Se vazhdon u konsideruar si diçka e familjes private, që nuk cënohet në mënyrë të shtetit. Si lloj tradita që po mendoj se cilë është i lidhur me i praktikuar një fushit dhe vazhdon u ka dhe dhuna. Me qenë aktivist për
drejtat e njerit është ndoshta që kjo përgjegjësia më e madhe me çu prej privatës në publiken. Një çështje që deri tash është marrë kemi qenë diçka që ndoshta vetë aktivist ose ke dëgjuar se e përball vetë çdo ditë, edhe deri në një pikë shumica njerëzve ose edhe si vetë nuk mendon që është e mjaftueshme sa me u diskutu në publik, edhe vazhdon edhe po mendoj e bën në fakt e problematizon fenomenin dhe është atë një që edhe njerëz të tjerë në fakt kanë shumë çka më thënë, edhe që ka reagime dhe që kanë u diskutu. Po e vrim tash edhe me këto diskutimin për punët e shtëpisë, më shumë tri për shembull po thonë nuk e kemi ditë që ka shumë u fol për tonë, në mënyrë se është pas çdo arsye normale, që në atë mënyrë jemi rritur dhe ashtu jetojmë. E njëjta mandej po ndodhet me dhunë, e njëjta ndodhet me shumë çështje tjera për drejtat e njerëzit, që njerëz i nisin edhe i sjellin në publik diskutime mos të nevojshme për problemeve të jetës përditshme, çështje të identitetit, të drejtave tua bazike, krejt këto, në fakt i përfshin njerëz dhe ja u sjell perspektivën që kjo që ti e përjeton ose kjo që ty të ndodh, o drejta që të shkelen, në fakt nuk janë normale dhe nuk do të pranohesh në të tilla. Po që ka njerëz që flasin, disa njerëz fatmirësisht e kanë informacion që nuk është ashtu dhe pastaj e sjellin në publik. Dhe krejt kjo përgjithësia në mënyrë është vetëm ndoshta me pas shumë shpesh folin e temi ndërmjetësuesit. Me marrë prej njerëzve të faktikisht nuk munden me ndoshta shpesh me bo vetë një çështje problematike me sjell para njerëzve që kanë përgjegjësi edhe para publikut edhe kesh me e bo të ditën edhe për të tjerë se çka po ndodh me grupet e caktuara në shoqërinë tonë. Ka grupe faktikisht gratë edhe pse në numër të barabartë po në numër të madh ndjetë grupi marginalizuar pikërisht mbi këto që i ka marrë edhe për çfarë më duket është aktivizmi feminist, se të rëndësishëm që me vazhdu me i sjell çështjet e grave që deri tash në vazhdim normale të nishtjena që i kanë shkel gratë me i kru si në fakt si çështje problematike dhe me informu edhe vetë gratë që kjo nuk është si do duhet të ishte. Pra, po mundemi ndoshta me përmbyll këtë bisedë duke menduar që janë pikërisht tani kanalet përmes cilave dhuna në bazë gjinore shndërrohet një herë mirë në çështje publike. Janë esenciale, po mendoj, edhe ndoshta në gjithë këtë fatkeqësi është një gjë e mirë mbase tani është një moment i përshtatshëm më shumë se kurrë me u kthy tek kjo, domethënë te pikërisht e dhuna në baza gjinore, pikërisht ajo që ndodh brenda shtëpive të shumë grave në Kosovë, edhe ndoshta edhe institucionet ndoshta munden me mendu këtë aspekt pak më shumë, apo a ka shpresë ndoshta sadopak që kjo çështje e kthen vëmendjen jo vetëm të dhuna, por të puna e papaguar e grave në shtëpi e kështu me radhë, apo edhe kjo rrezikon me u tejkalu bashkë me pandeminë. Unë po mendoj prokurat e tilla do të jenë mira për reflektim kështu jo vetëm individual, po edhe shoqëror. Unë po shpresoj që për të përdorur aktivizmin, nuk kemi me lënë që kemi mbaj vetëm një reflektim individual i secilit, edhe me vazhdu një, po të tash sidomos raportin e në private në një familje raportin shtëpës që ka sfera private me gnun, kanë qenë ndoshta aktina më për aktivizëm me u zhvillu të u bazu pikërisht në çështë raport, të u bazu në to çka po ndodh tash, me e shfrytzu një mënyrë krejt këtë observim këto informata që mundemi me i pas tash gjatë pandemisë, të me ditë ka me orientu dhe aktivizmin dhe cilat çështje me tentu me i kru në publik më shumë dhe në çështje me kërku përgjegjësi për institucioneve publike. Kështu që më po besoj që kjo po shfrytëzohet në fakt. Vetëm na shërben në mënyrë të piknikje se çka duhet me vazhdu me problematizu dhe në çka duhet me vazhdu me kërku përgjegjësi dhe çfarë informata ju duhen grave, sidomos me i sjell në publik. Pra kjo kohë mbi gjitha e ka informu edhe matutje aktivizmin i cili mundet me qenë shumë ma gjithë përfshirës në tarme. Pikërisht. Edhe mbi gjitha ndoshta
tash ku po diskutojmë përgjithësi për pandeminë si po indikon njerëz, po e shohim se ndryshon në fakt te grupet e ndryshme të caktuara, te grupet e marginalizuara, te grupet prej klasave të ndryshme ekonomike, prej rasave të ndryshme, prej identiteteve të ndryshme, kështu që edhe kjo është dashur në fakt neve me na informua aktivizmin shumë dhe me pa që nuk duhet të kishte asnjëherë aktivizëm vetëm kundrejt një grupi, po pacient gjithë përfshirës. Sepse problemet çdo herë shpërfaqen shumë andaj varësisht se te grupet e ndryshme të marginalizuara. Kështu që unë po shpresoj që po them kjo po shërben mandej të neve nuk ka diçka të tillë si vetëm një grup homogen i njerëzve, po që secili mandej në varësisht se cilës kategori takon në fakt problemet edhe shumë pishohen. Faleminderit shumë Mirishaja që ishe pjesë. Faleminderit edhe juve ulon për spesën për që pjesë të kontekstit dhe për bisedën shumë interesante. Përshëndetje Blert, faleminderit shumë fillimisht që na ja bashku në këtë epizod të kontekstit. Blert, me 17 maj u shënu dita ndërkombëtare kundër homofobisë, transfobisë dhe bifobisë. Kësaj radhe padyshim na gjeti në një dinamik tjetër, pra të mbyllur në shtëpi. Por fatkeqësisht nuk na gjetin rrethana më të mira sa i përket vetë homofobisë, transfobisë dhe bifobisë. Tash jemi në ngujim. Çka do të thotë të mbyllesh në një shtëpi ku këto trija janë pranishme për një person LGBTI? Fillimisht faleminderit shumë për hapësirën e dhënë për me diskutu pak më shumë mbi personat LGBTI në përgjithësi, sidomos që shpërmend edhe ti të pas parasysh situatën aktuale, sepse kur kemi bëj me mbështetjen apo të drejtat e personave LGBTI në Kosovë, nuk është temë që ka pas hapësirë shumë të madhe para të fillu prej vetë diskutimit ose të mendu për krahjen sa ajo është dhënë komunitetit. E gjitha e rëndon edhe më shumë fakti që në raste të pandemisë, siç është kjo me cilën po ballafaqohemi jo vetëm ne, po e gjithë bota, e rëndon edhe më shumë situatën e personave LGBTI. Në një ambient ku nuk ndihesh i mirëseardhur ose s'ke përkrahje, e që për secilin prej neve shtëpia normal që nënkupton sigurinë që duhet më ta ofru. Fatkeqësisht në këtë kohë pandemie shtëpia janë bërë më të rrezikshme për personat LGBTI. Kem pas që gjatë këtyre 2 muajve kem pas raste mjaft shumëta ku kanë kërkuar ndihmë, qoftë për krahje psikologjike, qoftë ndihmë për raportim të rasteve etj. Kjo na ka bërë me kuptu që fatkeqësisht në situata të tilla personat e marginalizuar kanë tendenca dyfish me komat marginalizuar ose më shumë. E që e kem pa që ka qenë një neglizhim të fillu për gjanave elementare, shohim që edhe në shpërndamin e ndihmave, sepse po është shumë të rëndësishme me përmend rastin që e pata mbran ku një persone në moshë të shtime transgjenore e cila kujdeset për një person me aftësi të kufizuar e që është pjesë e personave LGBTI, kërkojnë ndihmë dhe kërkojnë gjana elementare bazike ushqeve të tilla. Edhe pam që sado që na kemi drejtu kërkesa të tilla që të paktën personat LGBTI me qenë se shumica tashmë dhe kanë humb punë, dhe po shohim që humbja e punës i ka detyruar me u kthy në shtëpitë e tyre, e që fatkeqësisht ky jo stabilitet financiar i tyre po keq përdorur për prindërit tyre me i kurrëzu në një farë forme ose me ngarkuar emocionalisht. E shohim që janë anashkalu komplet me programeve aktualisht që do ndodhë qoftë për donatorëve ose institucioneve tona për me dhënë ndihmë personave në nevojë. Bler, tepër e rëndësishme kjo që e përmendë se po na dërgon direkte masat edhe përgjigja e qeverisë karshi pandemisë dhe po duket sikur personat LGBTI në fakt ende nuk po cilësohen si qytetarë të barabartë. Pra përveç që personat LGBTI edhe më herët nuk kanë qenë të ekspozuar në mënyrë të barabartë ose s'kan pas qasje në tregun e punës, tash janë edhe më të varur financiarisht apo edhe më të varur ndaj personave që ndoshta edhe i diskriminojnë edhe nuk i pranojnë.
Pikërisht ajo na jam të po që është ndodhur që ky kushtëzimi që mos pavarësimi financiar në farë forme po i bën, nëse më thonë me duru këtë presionin aktualisht që është ju nënshtru për familjarëve rrethet në shoqërisë së tutje. Edhe që fatkeqësisht e kem pa që nuk ka përfshimi në programet për më dalë ndihmë persona LGBTI, madje me sa unë kum pa në këta 2 muaj, përveç organizatave që kanë kontaktu, nuk ka pas një vetë iniciativë ose nuk është ngritur si çështje fare ku gjendet momentalisht persona LGBTI në këtë izolim dhe çush janë të e kalu këtë izolim edhe cilat janë kushtet në cilat janë të jetu. Qa ma shumë të është të rëndu faktin sepse sado që neve na është dok komplikime i dërgu rastet në Shqipëri për strejmore. Tash po shohim që është edhe pa mëndshme për shkak të mbylljes së kufive e që fatkeqësisht ka pas një kërkesë pak më të madhe në krahasim me muajt para prakës me i largu prej shtëpisë dhe me i dërgu në strejmore në Shqipëri. Blert kemi me fol bash çështjen e strejmoreve bash ka me përmend edhe matutje sepse është tepër e rëndësishme, po do ashta njëherë me u fokusu te pikërisht te qeveria, një raport që Sell e ka lansu jo shumë kohë më parë, flet se qysh pikërisht shërbys civile dhe përfaqësues institucional që janë të thirrur për mbrojtje të gjithë individëve nga diskriminimi, kanë pak vullnet ose pak njohuri për dinamikat me cilat përballen për det personat LGBTI. A mundemi me thonë që kjo është reflektuar edhe në mënyrën se si qeveria është përgjigj pandemisë dhe se si personat LGBTI prap janë neglizhuar dhe janë periferi? Definitivisht po, raportet janë bazuar diku, janë bazuar pikërisht në persona që i përfaqësojnë këto institucione, kështu që është lidhse mas ne që edhe ka reflektuar në praktikë, kështu që na nëse i referohemi raportit cilin të përmend, e shohim që madje ka pas hezitime dhe me i përmend ose me i pranu rastet që janë personave LGBTI. Madje ka pas raste ku thonë që na nuk kemi persona të tillë në komunën tonë. Edhe kjo në farë forme pasqyron realitetin sa për ne institucionet tona janë të gatshme me dalë për asaj zonës rahatise dhe me deklaru mendimin e tyre mbi persona LGBTI ose me marrë masa konkrete në ofrimin e shërbimeve ndaj personave LGBTI. Pra, definitivisht, kjo po na sjell edhe te çështja e strehimoreve. Ndoshta kur më shumë se tash ka ardhur në diskutim çështja e strehimit dhe akomodimit të personave LGBTI që detyrohen të ikin nga dhuna dhe diskriminimi i përditshëm në shtëpi. A janë pa rrugdalje tash personat LGBTI në Kosovë duke i ditë që nuk ka strehimore në Kosovë dhe duke i ditë që Cel ka shërbysi ndërmjetësues për t'i dërgu këta persona në strehimore, po megjithatë është dashur që me prioritizu edhe sa po mendoj duhet me qenë vendim jashtëzakonisht i vështirë për vetë Celin me prioritizu, po edhe më e vështirë është që nuk kemi strehimore në Kosovë. Realisht, sa që kem pas raste dhe sa që është dashur me prioritizu, nuk e kam thonë më herët, po prima e kam pa që te ekipi i Celit kanë ndiku shumë keq emocionalisht, sepse pothuajse shumica për neve kem kalu në pra ato sfida dhe dim çka do me thonë më kon jo rahat në familje ose me pas nevojë për dikonin, po që qatë ndinë që nështë ta mund është me pritesh që qata persona fatkesisht s'po mund ta ofru. Kështu që emocionalisht e përveç që është shumë e rëndë, edhe energjia që investohet mas nej me idenë që mos po bëjmë gabim se dikush nesër mundet më dok nështë që s'është në çfarë situatë shumë të vështirë sa me dërgu me njerë në strehimore dhe nesër mundet me skalu situata me përfundu mas ma keq. Është një përgjegjësi dhe një barë që është në veshë Celit e që fatkesisht konsiderojnë që është e padrejtë për shkak që në terenin në cilin veprojmë ashtu kështu është mjaft i vështirë. Lemat kur të kenë bajmë me prioritizu çka për një mana dumi me dërgu në strehimore se të një pirasteve është pozitë më të keqe. Po, pikërisht është një barë pa durueshme për ekipin e juj, pa dyshim edhe një barë që duhet me bartë institucionet, apo jo?
definitivisht po, streamorën na e diskutojmë këtë çështje tash e po thuaj se 4 vite prej kur kem nisur me dërguar rastet e para në Shqipëri. Fillimisht është diskutuar për faktin që ka qenë shumë e vështirë edhe është proces i komplikuar me nxjerrje leje të qëndrimit dhe jo vetëm, ka pas shumë raste ku edhe vetë ekipa e cilit ka qenë i rrezikuar sepse në momentin e parë që dërgojnë personin në streamore, na detyrohemi mbas në vendbanimet e tyre me shku me nxjerr certifikatat për mënyrë që me pajis me leje qëndrimi në Shqipëri, e kena bën shumë të qatë shumë nga familjarët e këtyre viktimave, e që na kur nuk e dim kena me ta pas përballë në rast që shkojmë me i kërku këto dokumente. E para kjo pjesë është jo e drejtë për me ekspozu personat që punojnë për drejtat e personave LGBTI në këtë formë, edhe e dyta shohim që ka qenë një mungesë në kuptimin e plotë të fjalës të interesimit me bë diçka konkretisht mbi këtë drejtë. Çka më shumë ti na ka bë edhe jem të diskutu kohët e fundit që për 2 muaj na konstant jem të cek është fakti që tashmë nuk po kemë mundësinë as me prioritizu. Tash nuk po kemë mundësinë as edhe një rast me dërgu në Shqipëri. Po. Rastet e fundit që kanë qenë personat momentalisht është në parabërgim pikërisht se na s'ke mujt me largu prej vendit në cilin është shkoni ekspozuar konstant për durës fizike. Tash kur na jem të foltu jo më për drejtat të njerëzit ose për drejtat LGBTI. Momentalisht jemi në pikë ku jemi të diskutuar jetrat e njerëzve. Dhe në momentin e parë që na kena ardhur të shkallës, më me thonë brapa edhe të diskutuar jo për drejtat, por për jetrat, edhe prapë shohim që është një mungesë në kuptimin e plotë të fjalës të interesimit me bëhet diçka në atë drejtim. Kjo realisht tregon shumë sa për ne me institucionet tona kanë prioritet drejtat e personave LGBTI, edhe sa për ne janë të i përfshi në paketat e tyre rreth po më kohën tash në pandemi. Po, pra bler tash pa dasht me tinglu tepër skeptike, po me situatën në cilën jemi, me pa mundësin për me shku në një shtet tjetër me mbylljen e kufive, edhe duke ditë sa e vështirë ka qenë për ju gjithë procesi i pajisjes me leje qëndrim edhe dokumentacion, po duket sikur është praktikisht e pamundur me i ik dhunës brenda shtëpive. Po më intereson tash se si po e mbani lidhjen me persona LGBTI, sepse ndoshta ju jeni e vetmja, ju edhe organizatat e tjera që merren me të drejtat e personave LGBTI janë e vetmja derë në cilën munden me troki, duke marrë për bazë që është edhe një farë mosbesimi në institucione për shkak të praktikave të mëhershme. Si po e mbani lidhjen edhe a ka ndonjë platformë ose ndonjë rrugë për të ofruar mbështetje? E qartë, ka qenë shumë e vështirë sepse mas parë shumë e lehtë me identifiku sa për në marrë është rritë dhuna gjatë të 2 muajve, nëse kemë në muajin marrë diku 33% rritje dhunë në familje ndaj grave, para mendoni për persona LGBTI, sa mundet më konë kjo përqindje. Na kemë tentu si organizatë të e ditë, që ka do me thonë me jetu në një ambient jo të pranuar edhe që kusa mund është më ballafaqu me dhunë fizike, psiqike, ose të formave tjera, kemë tentu që disa nga programet tona me ofru online, këtë rasti që është mbështetja psikologjike. Ajo që kemë vrejt fatkesisht është që jo gjithë, sado që na thonë që secili për neve ka telefonat të mençur dhe mundet me u kyqe dhe mundet me marrë shërbimin, jo gjithë e mundën sepse shumica të vetë tashmë jetojnë me familje, të cilët nuk janë të hapur, ka për tërve që na thonë as vetë veti nuk guzojnë me thonë që jam gay ose lesbike ose bisexual ose transgjenor, lemo me marrë një shërbim online edhe diku rreth 1 orë me folë me një psikolog ose psikiatër. E kem pa që është një lloj hezitimi me marrë shërbimin, sado që na kanë shkruar konstant që është shumë i domosdoshëm, por që në pamundësi me ofru këtë shërbim kuptimin me qenë fizikisht edhe me marrë që shka qenë ma herët, kjo ka qenë forma e vetme. Urlise janë tjera që zakonisht janë të nashruar për platformat tona, është një kërkesë shumë e madhe përveç personave LGBTI që me i hap qendra drop-in, të paktën gjatë ditës 1 orë me mujt më ardhë dhe më largu prej ambienteve të cilat janë, po që për shkak të masave të udhëzimeve që na ndonë për institucioneve, sigurisht që na nuk mund me bën një gjatë të tillë. E që fatkesisht kjo po duket edhe një kthim i shpinës edhe nga vetë organizatat. E që mesazhi që është u përçuar momentalisht te persona LGBTI është që gjenden në një rrugë pa dalje. Por blert ndoshta me përmbyll në një farë forme këtë bisedë,
A ka ndonjë gjë praktikisht që e ka informu edhe më shumë aktivizmin e juj karshi kësaj teme edhe ma parë në bisedën time me Mirishajën e bisedum këtë çështjen se si pandemia i ka shoshit padrejtësitë edhe ma shumë edhe i ka bo ma të dukshme. A ka ndonjë mënyrë se si potencialisht a mundet me u pa kjo si një ushqim i aktivizmit, një informim i aktivizmit, por edhe a ka potencial që kjo çështje me ra në veshën e institucioneve, sepse fundit nuk mundemi me vazhdu me humb jetra të qytetarëve tanë për shkak të dhunës. Definitivisht po e para mendoj që na ka shërbyer shumë secilin për neve me pas që ta sjellë me reflektu çka realisht është dashur me bë para se marrë në këtë gjendje. Për shohim, sidomos të personat LGBTI, për shohim sa më shpeshin ato përmendë dhe të marrë masa konkrete mbi çështjet të cilat janë të na preokupuar që në këtë rast strehimorja. Tashmë na i këna shkru begi shumë institucioneve dhe kemi ngritur si çështje edhe jemi pak më të zgjeshëm. E pam që një shembull ndoshta që sigurisht është i përkrahasueshëm me këtë që kam të mirë, po e pam që në momentin e parë kur qeveria hezitoi me ndryqimin e ndërtesës, entuziazmi jonë dhe mobilizimi më njëherë shumë me thonë që ka dalë drejtat e mia janë të garantuara, sigurisht që nëse na po kërkojmë vetëm një ndryqim që është një sen për mas thjeshtave që mund të një institucion me bo edhe po refuzohet, para mendoj sfidat cilat i kena me arrit gjona më të mëdha dhe për këtë arsye ke çaj entuziazmi dhe çaj insistimi jonë që pa tjetër më bë ndryqimi, sepse sheshëm që e vetëm mënyrë me përqu mesazhin edhe të ata pak personat të ne nuk kem qasje në përfshatra që hej, dikush të mendu për juve, institucionat tona janë përgjegjëse, kështu që nëse kjo është forma më e vogël që mund të bëhet atëherë që të formë s'kena më shkruar dhe gjithçysh kanë më qenë të obliguar me e bë. Po shpres megjithatë aktivizmi juaj ka qenë i zëshëm dhe sado që është fatkeqësi gjithë kjo me cilën po përballemi, po shpresoj që në të ardhmen keni me pas ma shumë aleat edhe normalisht në vargun e aleatëve kanë me qenë definitivisht institucionet, sepse po duket sikur sidomos çështja e strehimoreve që kish me ndihmu shumë gjithë këtë proces është akute për momentin dhe veç po mbesim me shpresën që institucionet kanë me ju bashku aktivizmit juaj. Faleminderit shumë Alon, unë shpresoj shumë që dikun nga institucionet ka me rastis me ndëgju podcast që të bëhe dhe kanë me reflektu. Ta kem parasysh që nëse sot jem të folë për strehimoret e grave të cilat janë të mbi ngarkume, edhe pse ka disa, para mendoni nëse nuk ka një strehimoret të veçantë për një grup të caktuar, atëherë sa problematike mundet më kone. Unë shpresoj shumë që edhe intervistat parapake, po edhe kjo e sotmja nuk ka më ra në vesh të shurtë dhe kanë më marrë parasysh kërkesat tona para se më bëvon, sepse në momente e parë që ka më bëvon, një gjë është e sigurt që na kena më insistuar me mbajt përgjegjës këtë ata që nuk kanë marrë masa në kohën e tuaj. Faleminderit shumë Blert ty që ishe pjesë e këtij podcast. Hi, Igor. Thank you very much for joining us today. So moving on to how the pandemic has found non-majority communities, I wanted to tackle the issue of information first, key access to information. I mean, it is especially during these days and lockdown and an overall uncertainty among everyone, that access to information is key and, of course, indeed, it's a basic need. When I say information, first off, I imply basic information about what's going on and then information on how to respond to this pandemic and situation as a citizen. One of them could be access to government's emergency package to counter economic impact of the pandemic. So being aware of the difficulties that non-majority communities faced in this regard, even prior to the pandemic, has the pandemic potentially deepened this? And what does it mean for such a great number of people to not have access to this information? First of all, thank you for the invitation to talk with you today. The last sentence of yours is actually the crucial one. The issues that the non-majority communities faced before the pandemic actually were
aggravated during the COVID-19. In the beginning of the pandemic itself, the first issue that was, I would say, more problematic than the others was the language issue, because as if we all know, the two official languages in Kosovo are Albanian and Serbian, and unfortunately, information that were crucial for the citizens in regards to measurements that were introduced by government and other central and local level institutions were only issued in Albanian language. So in the beginning, the people whose native language is Serbian had difficulties in getting the right and official information in a timely manner. The important thing is that the word timely, because in a situation of pandemic, every information is important on a daily basis. So getting these informations on time was and is still crucial, and it wasn't the case, even though it is an obligation of central and all other institutions to issue information in both languages. Sorry? No, go on. Yeah, I'll ask later. Yeah. So the main issue was, as I have previously said, the information that was shared. I mean, in the meantime, some of the media outlets in Kosovo that published their content in Serbian language have translated with their own sources from Albanian into Serbian language. So in the end, the non-majority communities had sources of information that were written or published in Serbian language. But then again, in the later stages of the development of the COVID-19, there were some more detailed, I would say, information that were actually translated into Serbian language, but then again, the translation was so poor that the existence of that translation was, in a sense, absurd, because the quality was really, really bad, and a native speaker of Serbian language could not actually discern and understand the actual content. I mean, the practical example of it was the measures on the financial aid by the government of Kosovo, even though that example is, let's say, one of the good ones, because the translation was, I would say, quite modest. But then again, the translation of the procedures were so complicated that there was a mass confusion among the non-majority communities about the procedure itself. As I understood, and that is my individual perception, and based on my contacts with some of my friends whose Albanian language is a native one, the procedure also in Albanian language was a little bit complicated in terms of applying for the financial aid, for the documents, also some details which are concerned with the application itself. Yeah, I wanted to move exactly to that, the complexity of this entire response, the package, the applications that people needed to fill in, especially those unemployed. With non-majority communities not having equal access earlier to these services, how is this reflected during the pandemic? I mean, what does it mean for people? Well, if we take the example of applying for this financial aid, I mean, the information, the first information that was published wasn't actually instantly translated into Serbian language. And if you take into account that there was a deadline for applying, and then in the meantime, there was some time that was needed for the actual translation for such a content, which is not a small one in terms of the language. The translation came a lot later, so even if the case was 2 or 3 days of the delay, it still was
I would say, a discriminative way of approaching all the citizens of Kosovo, because if you get the information later than the others, you have less time to, let's say, gather all the documents, to apply for it, and then you are not in the same position position as the one citizen that has already got all the information before the one from the non-majority community got. So you're automatically marginalized and disadvantaged. Exactly. I mean, this was also the issue before the COVID. The issue with the COVID period time is that the media attention has been brought to I would say, a higher level, because everyone has been focused on the issue of the pandemic, and a lot of people have spent more time reading news, be it in Albanian or Serbian language or any other. So at least it's my personal opinion is that this issue of discriminating non-majority communities, not only in regards to the language, but also in other issues such as administrative procedures, contacting officials from central level institutions. I mean, we have tried to, in the meantime, contact and get responses from officials from central level institutions. Unfortunately, the only institution that has responded to our request for answers in terms of these measures that were applied during the COVID-19, only the ombudsperson institutions has actually responded, which shows that I personally understand that the current situation, that all people that are employed in institutions are now focused on other issues related to COVID-19, and probably they do not have enough time to offer to all of its citizens, disregarding if they're belonging to majority, non-majority communities. Yeah, but my issue is that my personal issue with this is that this problem has only become more visible. So nothing in the practice has changed in the meantime. Yes. The only difference is that the overall picture has become more clear in that sense. Yes, I feel like I got that message from the previous speakers as well. Like there's an overall fear that this might be considered as an interruption, as in people might forget about the issues and discrimination that marginalized groups were facing prior to the pandemic. But when you say maybe perhaps institutions do not have time, I'm just thinking, does this reflect an overall practice of overlooking the needs of non-majority communities? And do you think from your experience that institutions are truly aware of the layers and the dynamics that are complex and that the non-majority communities deal with? I would agree there with you, but I would say that it's not the current situation showed not only the relationship of central institutions towards non-majority communities. I think it showed how the institutions in Kosovo generally function towards all the citizens of Kosovo. So if you perceive the system as a whole, the COVID-19 only showed its disabilities and the disadvantages, which weren't that much, I would say, analyzed or pointed out in previous times. I mean, just if we're talking about the non-majority communities, maybe the best example of it were the attacks on personal properties of Kosovo Serbs, which happened
in a period of 10 days where 2 houses were burned, where there were burglaries, over 15 cases of burglaries, only that short time. But if you take account the places where these incidents have taken place, and if you take into account the fact that previously people who were living there were actually approaching local institutions and they're trying to get help for the purposes of their own security. And if you take into account that local institutions, mainly Kosovo police, hasn't reacted before the COVID, such incidents which happened during the COVID in the period of only 10 days in different places around Kosovo shows that these problems have only, let's say, they opened up to the public in a sense. And does this... So they showed their true face, I guess. Yeah, does this somehow, while I understand completely what you're saying, does this somehow show that non-majority communities are more vulnerable during the pandemic due to what was happening prior to the pandemic? The question of yours that you just posed is actually my dilemma throughout the COVID-19. Because all the measures that have been issued by the government since the beginning of the COVID somehow discriminated certain groups or certain parts of Kosovo society, disregarding of their ethnic background. Yes, there are dimensions of discriminatory acts which were entangled into the decisions made by the government. But then on the other hand, if you take the whole picture and the whole situation, I would say that not only the non-majority communities were discriminated during the COVID-19. I mean, just if you take a simple fact into account that the measurements, the restrictions on movement which were issued were then later announced as as being against the law, says a lot about it. So the whole citizenry of the Kosovo was actually discriminated by that fact, even though we all know that these measures were applied in order for citizens to be secure and safe of the COVID itself. Yeah. Going back a bit to I wanted to touch upon education as another key aspect that has been massively impacted by the pandemic. Understanding the overall economic difficulties for non-majority communities that were a challenge prior to COVID-19. I wanted to see from your experience and feedback from the community, how does a student from a non-majority community get equally included in the online schooling system? Like, what are the difficulties you have identified pertaining to this aspect? When it comes to Kosovo Serb community, students of which are studying within the parallel system of education in Kosovo, which is actually issued. I mean, the education belongs to the system of the Republic of Serbia. There were some issues in a sense that in the beginning, the institutions of Republic in Serbia and Kosovo that belong to educational system weren't quite sure on how to react on the measures and the recommendations given by the government of Kosovo. In which sense? In the sense that, for example, in the beginning of the COVID, I think it was 16th or 17th of March, I'm not quite sure yet, there was a statement issued by the government of Kosovo that all educational and other institutions should be immediately closed. But then, I think it was Monday, but then on Tuesday, the institutions that worked within the parallel educational system of Republic of Serbia in Kosovo
we're still working. And then there was the intervention. There was the threat of intervention of Kosovo police, but somehow the local, I would say, leaders in the educational system have decided to comply with the rules that were issued by the government of Kosovo. In regards to education itself, as far as I know, the situation is more or less similar to the one in Kosovo educational system, in the sense that everything has been transferred to the online platforms. But I think, at least it's my personal perception, that this hasn't been done in the best way, meaning that educational institutions of the both systems functioning in Kosovo haven't been prepared in the right way to respond to the new circumstances. When it comes to the educational system that functions here in Kosovo within the system of Republic of Serbia, the issue was that the students who are studying in North Mitrovica had to move to Serbia, because majority of students come from Serbia and they study here in Kosovo. There was an issue of communicating, official communication between educational institution and students on the steps which were going to be undertaken in the beginning of the COVID. So there was a widespread dilemma on which they should stay in Kosovo or whether they should move back to Serbia. So there was a widespread confusion, but then later on the online platforms which were created in the meantime have been shared with the students. So I wouldn't say that there is a issue of non-majority communities members studying. The only thing that I know, for example, is that a lot of members of the Roma communities that actually live in South Mitrovica, but they study in North Mitrovica, they had issues in the beginning to move from one part of the city to another, but that was for a very short period of time. I was also thinking about equipment itself, like accessibility, because I'm aware that Roma, Ashkali, and Egyptian communities are facing difficulties with having access to equipment, like phones and laptops. And I know this is an overall issue, but given the financial difficulties that these communities were facing, this becomes even more of a problem. Yeah, definitely. I mean, in practical matters, I've already heard of cases where teachers couldn't get in touch with their students because of the fact that students didn't have simple equipment such as the mobile phone or any kind of access to, for example, Viber, which is now used for sharing information, official information within the educational system. Yeah. So the issue is that no one has actually paid that much attention to that issue. Yeah. Because everyone is now concerned of the security, of the economics, and unfortunately also a lot of people are talking about politics and focusing on the politics, while practical matters such as education, access to food, access to medicines are not the issues that are that much talked about. Igor, before we conclude, is there any other issues you would like to enlist that have been concerning particularly non-majority communities? Yes, of course. One of the first reactions of the organizations in which I NGO acted from North Mitrovica was the reaction on the measures on restrictions of movement of citizens during the working times, because
we actually concluded that there was a kind of time disparity between the times of movement and the working time of institutions, because that wasn't only related to majority but also non-majority communities, because in practical matters, if someone got hour and a half of free time, for example, at 9 o'clock during the night, they couldn't communicate or physically go to institutions, which was kind of a big matter. Unfortunately, this issue hasn't been it resolved by itself, because as we all know, today we have 4 hours a day for free movement. Apart from language and language issues and the security issues, I would also like to say that there have been several cases of attacks. One of them was physical attack on members of the media. One of the incidents actually happened in North Mitrovica, and a couple of days ago there were threats to one of the most prominent journalists coming from Kosovo Serb community, Budimir Ničić, because of his report on how certain people who live in enclaves are fighting with issues during the COVID-19. So I would also say that there is an indirect political pressure on media during these times, at least within the Kosovo Serb community. So I would say that this is one of the issues that to take attention of the whole society as well. Yep. Thank you so much, Igor, for partaking in this conversation and for your important insights. Thank you so much for the invitation. Afrim, fillimisht faleminderit shumë që na e bashku në këtë epizod të podcastit ton Konteksti. Janë dy çështje të rëndësishme që dëshiroj të diskutoj me ju sa i përket personave me aftësi të kufizuar, qoftë intelektuale apo fizike, kur bëhet fjalë për COVID-19. Duke njohur vështirësitë me cilat personat me aftësi të kufizuara janë përballur edhe para pandemisë, vështirësitë cilat fatkeqësisht nuk janë bërë ende prioritete në nivel vendimarrës, do doja që të na ndihmonit ta kuptojmë se çfarë do të thotë ngujimi për persona me aftësi të kufizuara. Fillimisht faleminderit për mundësinë e dhënë që me përçu mesazhin edhe informatat që ne kanë ballafaqur personat me aftësi të kufizuara gjatë kësaj situate edhe ne çka u ballafaqohen fakte ende. Mund të them se nëse dikush ju ka përshtat mas lehti kësaj situate të pandemisë, atëherë janë personat me aftësi të kufizuara, sidomos grupet e personat me aftësi të kufizuara të cilët kanë vështirësi në lëvizje, po them për shkak se kanë një farë mënyrë veç kanë qenë në karantinë, kanë qenë dhe janë ende të izoluar, shkak të mos mundësisë së lëvizjes apo mos qasjes, apo me thënë një të papërshtatshëm që gjithmonë thuja se kanë qenë brenda. Dhe normal ne deri më tani edhe ende vazhdojmë. Përkundër kësaj ne kemi përçuar mesazhe kontakt, kemi pas kontakte dhe komunikime thuja se çdo ditë me grupe të ndryshme, edhe me shoqatat e tjera që t'i japin këshilla dhe rekomandime se si ata duhet të kujdesen për vetveten në këtë situatë. E bile përkundër asaj nuk i kanë mundësinë me dalë, të kujdesen edhe më shumë për veten në aspektin e mirëmbajtjes së higjienës në aspektin e mirëmbajtjes së shëndetit. Të them për arsye se çdo kund në vend të botës kanë qenë edhe në aftësi të kufizuara të prekun, bile disa vende në numër shumë i madh, dhe do pas parasysh këta kanë ndodhur që në vendet e tjera nuk ju kanë dhënë shumë përparësi sistemi shëndetësor njerëzve me aftësi të kufizuara, mirë po ju kanë dhënë përparësi apo prioritet qytetarëve të tjerë.
Dhe kjo na frikojke neve dhe po na përshende që çka nëse fillohet një infekcion apo tek personat me aftësi të kufizuara dhe ata shëndetin e kanë më të ligë, edhe mund të jenë më të predispozueshëm ndaj këtij infekcioni, edhe në veçanti mesin e grupeve të njerëzve me aftësi të kufizuara janë disa grupe të cilët kanë vështirësi në frymarrje, vështirësi në gëlltitje të ushqimit, do të thonë disa diagnoza që ndahen ato, edhe kanë vështirësi shumë më të mëdha po që se vjen deri te infekcioni. Mirë po jo vetëm të infekcioni, po edhe ta mbajnë shëndetin si më mirë që në këto rrethana në mënyrën më të mirë të mundshme, për shkak se jemi të vetëdijshëm të gjithë qytetarët e Kosovës se çfarë sistemi shëndetësor kemi këtu, kur dihet që ende sigurim shëndetësor asnjë qytetar i Kosovës nuk ka, e personat me aftësi të kufizuara ballafaqohen më shumë me vështirësi më të mëdha. Afrem, kur po thoni që është shumë e rëndësishme që padyshim është e vërtet që të mbahet higjiena dhe me i parapri, do me thonë me e parandalu infektimin me virus, sepse nëse një person me aftësi të kufizuar infektohet, atëherë çësia është shumë e vështirë. Por po du me ju pyet se sa është e vështirë tani me masat e ngujimit edhe me masat e distancës sociale, sa është e vështirë për personat me aftësi të kufizuara që ka nevojë për mbështetje, qoftë në aspektin e qasjes fizike, për mbështetje nga persona të tjerë, edhe ata që normalisht kanë nevojë për mbështetje profesionale kur bëhet fjalë për shëndetin mendor e kështu me radhë. Do me thonë, a është vështirësu qasja në këto shërbime tani që i kemi disa masa të caktuara të distancës sociale? Sigurisht se është vështirësu. Ne ende mujnë me thonë se jo veç ne si persona të kufizuara edhe si organizata apo shoqata, po në përgjithësi në Kosovë nuk ka ende informata dhe statistika se pasoja do të kenë tjera shëndetësore, jo vetëm në Covid, po të ka thënë parasysh se ka pas dikush vështirësi shëndetësore, atëherë gjatë mbylljes apo gjatë të kësaj situate, ato vështirësi sigurisht janë shtu edhe më shumë. Dhe si që theksut edhe ju, personat për shembull me aftësi të kufizuar kanë pas nevojë për mbështetje rehabilituese, fizioterapi, mbështetje sociale, mbështetje psikologjike, dhe to nuk kanë mund të i marrin, për arsye se dashur të mirën edhe fizikisht shumë prej shërbimit. Dhe gjatë kësaj kohe këto shërbime kanë mungu deri domethënë kësaj kësaj jave, e cila është tash lejohet fizioterapia. Një prej, me thonë, profileve apo profesioneve, e për të cilën ka nevojë njerëzit shumë. Dhe unë po them ende nuk i kemi të informata dhe statistika se sa kjo situatë pandemike u ka vështirësu apo u ka kompliku edhe më shumë gjendjen e tyre, po mund me thonë me siguri të plotë se po. E fa me siguri të plotë se po, se për arsye se çdo qytetar i ka pas disa vështirësi e paramendoni tash njerëzit në aftësi të kufizuara të cilët ballafaqohen. Ne kisha përmendur edhe një çështje tjetër për shkak se lihet kjo gjithsesi me këto. Ne tanën e kemi bën një instalacion të mbështetur prej UNICEF-it, prej 120 karrocave që kemi vendosur në shesh, dhe që thjesht që lidhet me 120 deputet të Parlamentit të Kosovës, që janë, me thonë ata, ku është vendimarrja ku mirë, thjesht le ta shohin çdo kush se edhe le ta përjetojnë pak a shumë për thojë se një kushina, se si është e mbyllur, si mund të jetë situatë një fëmijë këtë rast, por edhe i rritur në aftësi të kufizuar është i mbyllur, i karantinuar pa jetën, e le ta provojnë pak a shumë edhe tash në këtë situatë. Do të thonë që duhet patjetër, po thjesht ka të bëjë me ndërgjegjësimin e qytetarëve në përgjithësi në veçanti të vendimarrësve apo politikbërësve, dhe kjo treguar edhe letra një djalit, edhe është me aftësi të kufizuar, i cili
disa jave ka shfaqje nëpër media të ndryshme ndërkohore, se Riyad Mehmeti. Paramendoni se si është jeta në karantinë, kur unë thot jam mësues gjithmonë të jem në karantinë, paramendoni pak edhe ju se si mund të jetë kur ne kemi vështirësi në lëvizje çdo herë. Po, faleminderit shumë Afrim që e përmende vetë instalacionin, sepse pikrisht dashta me kalu edhe te ajo pikë. Po mendoj 120 karroca që e simbolizojnë numrin e deputetëve, edhe padyshim që në këtë bisedë kemi me i trajtu edhe rolin e vendimarrjes edhe rolin e deputetëve dhe institucioneve. Pra, e folëm ma herët se si personat me aftësi të kufizuara kanë nevojë të vazhdueshme për një person ose më shumë, ose mbështetje profesionale, por kur qeveria i ka marrë këto masa, a e ka shpërfill qeveria këtë aspekt, sepse padyshim që nuk mundem personat me aftësi të kufizuar që të shkojnë te fiziatri vetëm kur ato shërbime ofrohen për të gjithë të tjerët, nëse po më kuptoni si çka po du me thonë, a e ka parapakët specifik, a e ka garantu që personat me aftësi të kufizuara mosvarësisht masave të tjera për pjesën tjetër të popullsisë, që personat me aftësi të kufizuar të kenë qasjen këto shërbime. Shumë e drejtë, mendoj se harrova me përmend një gjatë tjetër. Ne kemi persona me aftësi të kufizuar i cili ka nevojë jo vetëm për një person, po ka nevojë për 2-3 persona. Po. Edhe masat kanë qenë asisoj që është ju vetëm një person. Mirë po me këto masa kanë qenë të parapame që një person me aftësi të kufizuar mund ta ketë edhe një pësirus. Do të thoni vetëm ky ka qenë një farmyrë lehtësimi, i cili është bërë gjatë kësaj situate. Mirë po, çka është më rëndësi të përmendet se as Ministria e Shëndetësisë, as institucionet e tjera nuk janë konsultuar me organizatat e socialisë civile, konkretisht me organizatat e personave me aftësi të kufizuara, në planifikime apo në masat të cilat një marrë, se cilat masat duhet mirën, a janë këto të përshqime apo jo. Të them për arsye se edhe sekretari i Kombeve të Bashkuara, edhe Rumi Evropian i aftësisë të kufizuar, ku ka marrë pjesë në webinare të ndryshme anë tash, kanë përçuar këto mesazhe se shtetet obligohen që t'i konsultojnë organizatat e personave me aftësi të kufizuara rreth masave, po dhe rreth shërbimeve, të cilat nuk mund t'ja mënyrat të cilat janë më të përshtatura dhe më të lehta që personat me aftësi të kufizuara ta gjejnë mënyrat të realizojnë ato. Dhe lidhur me këtë, ne fillimisht i kemi shkruar Ministrit të Shëndetësisë, Ministrit Vitia, që gjithsesi kur të mban konferenca për media ta ketë interpretin e gjuhës së shënjave. Edhe zyrës e kryeministrit, konkretisht kryeministrit, dhe ata e kanë në konsiderat. Po, jo çdo herë. Domethënë, jo çdo herë e kanë pas interpretin gjatë komunikimit apo konferencave që kanë pas për ne. Njëtën kohë, me thënë të drejtën edhe disa njerëz me aftësi të kufizuar të cilët janë drejtuar te ne, ne kemi drejtuar te Ministria e Punëve të Brendshme, që ata të marrin leje speciale, apo për shkak të lëvizjes së lirë, për shkak se kanë nevojë ka persona me aftësi të kufizuar të cilët kanë kujdestar të jashtëm, jo antar i familjes, po kujdestar të jashtëm, e të cilët duhet të enden orë pas ore. Dhe Ministria e Punëve të Brendshme ka hasë në mirëtim dhe këto leje u ka leju, megjithëse kanë pas peripeti të shumta, se do të vinë deri te ato për arsye se dinë sistemi teknologjia në Kosovë nuk është shumë e rregullme, po mënoj të shumë njerëz veçantë familje që kanë persona të kufizuar dhe kanë pas mungesa serioze të pajisjeve, smartphone-ave, apo laptopave, apo tableteve të ndryshme. Këto me përmend edhe në që kanë pas vështirësi shumë, kanë ende edhe fëmijë me aftësi të kufizuar në mësimin në distancë. Pikrisht këtu dashta mbas kësaj çështjes, pikrisht dashta këtu me u lidh tek çështja e edukimit, sepse po duket që një lloj se si kanë qenë masat që i kanë shpërfill personat me aftësi të kufizuara, po duket që edhe edukimi online është problematik, sepse
nëse kanë qasje në smartphone, kemi aftësi të ndryshme të kufizuara dhe si mundet një fëmijë me një aftësi të kufizuar, për shembull një person i verbër ose i shurdhër, që ta realizoj në mënyrë të barabartë dhe të ketë qasje në mënyrë të barabartë në sistemin e edukimit i cili po aplikohet tani. Po, e kuptova. Për disa grupe ka qenë jashtëzakonisht e vështirë, edhe është e vështirë ende. Edhe në veçanti vështirësia më e madhe sa kemi marrë nga informata është paraqit që familjet se familjet e personave me aftësi të kufizuara janë familjet më të varfëra. Dhe as për shembull familje që nuk kanë pas jo vetëm smartphone, po nuk kanë pas as televizor. As televizor nuk kanë pas. Paramendoni ju tashin çfarë si mund ata ta ndjekin mësimin në distancë, dhe ne përmes disa qytetarëve vullnetimir na kanë paraqit disa tablete dhe disa laptop, po dhe disa smartphone, janë një numër i madh, një numër jashtëzakonisht i vogël, dhe ato pajisje në njëri kemi distribu tek ato familje. Njësisht kemi distribuar një material higienik dhe material ne i them por i material i domosdoshëm, është edhe material shëndetësor, me qenë se fatmirësisht kemi ato se ku janë ata njerëz që kemi shpërndarë në për rrjetin e ndikosit në për komunat e ndryshme të Kosovës, për arsye se ka qenë vështirë edhe të gjinde ai material, dhe ne kemi arritë që ta gjejmë në Prishtinë dhe e kemi distribuar tek rrjetet, tek zyret e tona në komunat e ndryshme, ndërsa përfituesit në jemi qytet ashtu kanë shku i kanë marrë tek personat përgjegjës apo tek zyret e tona, e cila besoni u ka lehtësuar shumë. Për arsye se kemi pas mungesë të shumë material në atë kohë shëndetësore në fund, edhe personat kanë qenë të kufizuar dhe dalin edhe të kërkojnë se ku mund ta gjejmë atë pajisje për shembull. Po mendoj shumë e rëndësishme ajo që e përmendet, po kthehem pak tek institucionet, afrem, sepse definitivisht është bare rënd për një organizatë ose rrjet organizatash që ta marrë këtë përgjegjësi për ta bërë këtë shpërndarje dhe për t'i sistemu sado pak nevojat e persona me aftësi të kufizuara, sepse në parem kjo do t'ishte një detyrë e institucioneve. Ndoshta nëse në bazë praktikës ose të përvojës t'juj deri tash me pandemin, a keni mbri, fatkeqësisht institucionet nuk kanë ardhur te ju, po a keni mbri ju me u lajmërute to edhe si ka qenë reagimi karshi kërkesave të shumta dhe komplekse që personat me aftësi të kufizuara i kanë? Se kjo është përgjithësi komplete një institucioneve të ofrojë shërbime. Po. Sot personat me aftësi të kufizuara në Kosovë, vetëm një shërbim të cilin e kanë është kontrolla bazë mjekësore. Po them shërbimet institucionale. Asnjë shërbim tjetër nga institucionet nuk ofrohet përveç skemave pensionale në fana ashtu edhe disa mbështetje financiare që bëhen përmes disa ligjeve, po nuk mbulohen krejt. Ndërsa sa i përket shërbimeve që ne i ofrojmë, neve që ka ma shumë se 25 vite që shërbime, edhe faktikisht e kina marrë një përgjithësi jashtëzakonisht të madhe, e cila do duhet ishte e institucioneve e jo e jonja. Jo vetëm tani, po vetëm që ma shumë se 25 vite. Bile, une ju ofru si hendikas edhe Ministrisë Shëndetësisë, edhe klinikës infektive, për shkak se nuk është hera e parë, ju kom ofru se ne jeni të gatshëm ju sillni në të japim pajisje ndihmëse nëse ju paraqitet nevoja. Saktë po. Po them se ne edhe vite më përpara qendrës klinike universitare dhe spitaleve të ndryshme ju kemi ofruar pajisje ndihmëse, karroca, shëtitor, paterika, e mësën pështarëve, gjithsesi, e që në fakt është një paradoks, për arsye se ata do të na ofrojnë e jo na atyne. Po e dim se si është jeta në Kosovë, jemi mësuar me këto paradokse
të cilat ekzistojnë. Të thënë edhe njerë kemi marrë në një përgjithësi të madhe, po kjo punë basë se ne do të dalim din, ne do të ta bëjmë punën më të mirë, për shkak se jemi të thirrën që t'i mbrojmë të drejtat e personave vizuara dhe t'i avancojmë ato në këtë rast të ofrimit shërbimeve, e që fatkeqësisht këto shërbime gjithmonë janë të bazuara në projekte, e që kur përfundon edhe shërbimi. E në fakt do duhet të ishte përgjithësi komplet e shtetit. Po. Afrem, të faleminderit shumë për gjitha këto informata që na i dhe, definitivisht janë qendrore për me kuptu drejt se çka po ndodh për gjatë pandemisë. Po shpresoj shumë që ndoshta nga e gjithë kjo fatkeqësi edhe gjithë kjo fatkeqësi ka më na shërbyer paktën për diçka që me e kthy kokën edhe vëmendjen drejt atyre që kanë mas shumti nevojë për vëmendje. Edhe po shpresoj që nuk kemi me pas më pandemi, po që ka me na ndihmu me i zgjidh disa çështje teje të rëndësishme për mirëqenien e gjithë qytetarëve të Kosovës. Faleminderit shumë edhe një herë. Faleminderit shumë edhe për juve. Për juve që na dëgjuat nga larg, faleminderit për kohën. Ndërkohë, vazhdoni të përcjellni kontekstin në aplikacionin tuaj të preferuar të podcast. Dëgjohemi shpejt.